Reklamat të këtyre përmasave së shpejti mund të mos ketë më në Prizren. Të paktën, jo të bizneseve që ndodhen në qendrën historike të qytetit, nëse ato deri në fund të marsit nuk aplikojnë për licenca për çdo reklam që është më e madhe se 1 metër katror. Të gjitha objekte afariste në një afat një mujor, jeshtë dhënë mundësia që të aplikojnë për vendosin e reklamave në për objektet e tyre, do të kryesisht kena të bëjmë me pjesat balore të objekteve afariste. Aplikimi për këtë leje nga rreth 100 biznese që operojnë në këtë zonë duhet të bëhet në drejtorinë e urbanizmit në këtë komunë, por vendimin për to e merr dikush tjetër. Ne i procedojmë lëndët me rastin e kërkesës së palëve, procedojmë lëndët sipas ligjit për qendrën historike në dy organe tjera, në qendrën regjionale të trashëgimisë kulturore, e cila është njësi e Ministrisë Kulturës që operon në qytetin e Prizrenit, dhe në Këshillin e Trashëgimisë Kulturore të Qendrës Historike. Kjo situatë po nxjerr telashe pronarëve të bizneseve këtu, të cilët thonë se i kanë kryer të gjitha procedurat e nevojshme dhe tani po presin vendimin e komunës. U apliku për reklam edhe njëherë, e kam reklam me ndryqim me leda që janë këtë, që 3-4 vite ka kushtu shtrejt ato të shumë, që shumë gjenja, që shumë për këtë që ashtu edhe për mërë. Vendimi për reklamat u mor pasi ato janë vendosur në kundërshtim me ligjin për qendrën historike, e po ashtu edhe për të mos u ngarkuar pamja e monumenteve me rëndësi historike që identifikojnë qytetin e Prizrenit.